Ardit Poenis, me ty duke ju referuar në fakt asaj kërkesë të dieshme të bërë nga Partia Demokratike për të ndryshuar edhe rendin e ditës. Çfarë ishte ajo kërkesë? Pse u bë mbrëm duke ditur që me 2 mars është caktuar tashmë dita e interpelancës dhe mocionit me debat me kryeministrin? Po, në fakt, kërkesa depozituar gjatë ditës së djeshme nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ose më sakt deputetet mbështetës të zotit Berisha, kërkon që mocioni me debat apo diskutimi për çështjen me Gonigoll të bëhet në seancën e sotme, edhe pse në fakt, ashtu siç e theksove dhe ti, gjatë seancës së shkuar javën që shkoi, është vendosur tashmë që mocioni me debat me kryeministrin Rama të zhvillohet në datën 2 mars, pikërisht një ditë para zhvillimit të protestës së paralajmëruar nga Partia Demokratike në datën 3 mars. Ndërkohë, gjatë ditës së sotme, vetëm pak minuta më parë, Partia Demokratike ka depozituar një tjetër dokument në kuvend, dhe këtë herë është një ankimim i firmosur nga deputetët e Partisë Demokratike për përjashtimin e kolegëve të tyre, dhe vendimi i marrë nga Komisioni i Etikës gjatë mbledhjes së zhvilluar ditën e martë. Dokumenti në fakt është i firmosur nga deputetët Sorina Koti, Elda Hoti, Linita Metalia, Edmond Spaho, Bashi dhe Greta Bardel. Po, është dokumenti i dorëzuar në kuvend gjatë ditës së sotme. Atëherë, Esmeralda, sa i takon zhvillimit të protestës, siç po shpjegoja edhe pak më herët, s'ka shumë minuta që deputetët e Partisë Demokratike kanë dalë nga selia dhe i janë drejtuar kuvendit. Kanë qenë deputet që mund të hyjnë në seancën e sotme, por edhe deputet të cilët janë përjashtuar. Mbetet për të parë nëse do të kemi një përsëritje të skenarit të dy protestave të mëparshme përballë kuvendit, ku deputetët që nuk mund të hyjnë në kuvend do të tentojnë të hyjnë brenda ambientit të kuvendit, apo dhe thjesht do t'i bashkohen qytetarëve të cilët janë duke u grumbulluar në këto momente në pjesën e sheshit përballë parlamentit. Ndërkohë, sa i takon zotit Berisha, ai vjen të jetë në seli dhe ende nuk ka dalë. Në pritjet e tij janë një numër relativisht i ultë qytetarësh të cilët pritet ta shoqërojnë, ashtu siç kanë bërë edhe në dy protestat të mëparshme, por një element që do doja ta nënvizoja këtë herë, Esmeralda, të paktën ajo që dallojmë deri në këtë moment është një numër relativisht më i ulët i qytetarëve apo të rinjve mbështetës të Partisë Demokratike të drejtuar nga zoti Berisha, të cilët janë duke pritur kryedemokratin në selinë e PD për ta shoqëruar më pas atë drejt protestës. Mbetet për të parë nëse pjesa tjetër e të rinjve apo demokratëve janë në shesh, apo kjo protestë në numrat të paktën do të jetë më ulët se sa dy protestat e mëparshme të zhvilluara përballë kuvendit. E kuptoj.